Sportisti sloven me renome botërore Marin Medak është njëri ndër kapitenët më të ri që bën kajak në vendet më sfiduese në botë dhe pikërisht këtë kapiten kemi nderin dhe kënaqësinë ta kemi sot në programin e Mëngjesit. Mëngjesit. Good morning. Good morning. Thank you for having me. Gjithashtu në studio kemi edhe Vjendita Hoxhën që do të na ndihmojnë në përkthimin. Mëngjesit. Mirë Marin, ju keni pak kohë që po qëndroni në Kosovë? Yeah, we visited Prizren, Peja, and all the beautiful things here. Kam vizituar Pejen, Prizrenin dhe gjitha vendet e bukura këto. Dhe, do you like Kosovo? Yeah, I was very surprised about how many mountains do you have, and I did some downhill in the Rogova mountains. You also have much more snow than in Slovenia now, so I'll come back in winter. Atëherë kam cikluar pak në Rugove dhe jam befasuar se sa shumë male ka në Kosovë dhe ka shumë borë, ka shumë a shumë borë se sa që ka në Sloveni, kështu që besoj që kam u kthy edhe dimrit edhe me vizitu Kosovën. Po do të flasim pikërisht edhe për këtë, për pakës më vonë, më intereson të di se pse Marin ka zgjedhur këtë sport të rrezikshëm po besoj. Dhe që sa kohë ushtron. Well, when I was at university, I had too much time, and I wanted to find a goal in life that I would really push and make it. So I decided I would row across the Atlantic Ocean, and then I worked 3 years to accomplish that and made the dream. Atëherë unë sa kam qenë student në universitet, kam pas shumë kohë të lirë dhe kam kqyrë se me gjetë një qëllim në jetë. Edhe që kam bo është e kam marrë kajakun edhe kam shku me kajak drejt Atlantikut, edhe për gjatë 3 vitet e ardhshme kam praktiku këtë sport për me u bo profesionist në to. Sport i rrallë, i vështirë. It's a very rare and dangerous sport. Yes, well, there have been around 500 people until now that rowed across any ocean, but it's not something new because the first 2 guys that did it were 2 Norwegians more than 130 years ago. So now it's a piece of cake to do it compared to that time. Atëherë janë 500 persona që e bojnë këtë sport edhe kanë shku për rreth oqeaneve, domethënë nuk është shumë sport i ri, sepse para 130 vjetëve ka fillu ky sport edhe kanë qenë 2 norvegjes që e kanë bërë këtë punë, që nuk është shumë sport i ri, po nuk është edhe aq i njohur. E dim që nuk është sport i ri, por që praktikohet pra shumë nga persona shumë rrallë herë. Çfarë do të thotë për juve ky sport? What does this sport mean for you? I really love to be on the sea. This is how I was raised by my parents. They took me sailing. Do të thonë kështu jam rrit gjithmonë edhe prindët më kanë dërgu me barka. And then just making things happen, so having a goal, having a dream, pushing your limit a bit, getting out of the comfort zone. That's how you learn, and I think that's how you also become a better person, generally speaking. Atëherë me pas një qëllim edhe me punu drejt çatij qëllimi, drejt asaj dëshire në atë mënyrë dhe bosh person më i mirë duke i shtyr kufit e tu. Pra ju në shtete të ndryshme keni arritur mjaft sukses. You've had a lot of success in different states. Jeni ndër sportistët me renome botërore në këtë sport. You're one of the sports guys that is globally known for this. Dhe tash këtë ditë po qëndroni në Kosovë, po si lindi ideja që të vini në vendin tonë? And you're staying in Kosovo, but how did it come to the idea that you're going to come to Kosovo? Well, usually in Slovenia we hear about Kosovo only when something bad happens. Zakonisht në Sloveni dëgjojmë për Kosovën kur ndodh diçka keq. But that's just, a prejudice. Po kjo është vetëm një paragjykim. And I decided that I wanted to see just for myself how it's in reality. Atëherë unë vendosa me pas se çush është me të vërtetë Kosova për atë arsye. So I was expecting just fields and low ground. Kom prit që ka me pas vetëm ara dhe tokë rrafsht. Si që mendojnë të gjithë. You have splendid mountains, rivers also, and Slovenians, we think about ourselves as being the mountainous country in the Balkans. Atëherë në Kosovë kam pa që keni shumë lume, keni shumë male, na Slovent mendojmë që na jemi vendi që ka mas shumë të male. But I think your mountains here and your outdoor is much better to go explore it outdoors.
Por mendoj se Kosova jeni më të mirë sa i përket natyrës edhe sa i përket Sa mirë kur dëgjojmë që ne mund të jemi më mirë se vendet tjera, kur vetë këta personisht e pranojnë. Na vjen edhe neve mirë. Natyrisht. So she's bragging that we feel good when you but it's true, I compliment think, our country. you know, people nowadays, we all look for experience, something new, something not just staying in a hotel, but to go out, Dhe nuk explore. ka gabuar apo jo që ka në Kosovë. And you didn't make a mistake for coming here. No, I'm very pleased, I think. Është shumë i lumtur që ka ardhur në Kosovë, sepse po thotë që njerëzit vetëm rinë në hotele, por është më mirë që me dalë dhe me eksploru pak vendet edhe me pasi që janë. Po. Të kalojmë pak tek ekspeditat e tij, ndoshta që ka bërë, ndoshta ato më të rëndësishmet gjatë karrierës së tij. Discuss a little bit the most important ones during your career in kayaking. Yeah, so I started with this goal in mind that I want to row across the Atlantic, but I didn't know anything about rowing or crossing oceans. Atëherë unë kam fillu me idenë edhe me qëllimin që kam me shku me kajak për rreth Atlantikut, Oqeanit Atlantik, po nuk kam ditë as qysh me kajaku, as nuk kam ditë kur gjohë se qysh shkon ky sport. So I first learned how to kayak on a river in Ljubljana. Ljubljana, it's a very small river, and then slowly progressed to more. Atëherë unë fillim e kam fillu me mësu në Ljubljanica, në lumin që është në Ljubljana, edhe me kohë kam bu progres. Yeah. I first kayaked the coast of Croatia, then next year from Slovenia through Croatia, Montenegro, Albania to Greece. Atëherë fillimisht kam bo kajak në Kroaci, pastaj kam shku prej Slovenisë, Kroaci, në Shqipëri, në Greqi. Then Simon Osborne and me became the first one to successfully kayak around South Korea. Atëherë ky dhe Simon kanë qenë të parë që kanë shku me kajak në Kore. And then in 2012, I led a four-man Slovenian-British expedition. We crossed 5,000 kilometers from Canary Island across the Atlantic to Barbados. Atëherë në vitin 2012 ka qenë ky edhe 3 persona të tjerë, ku ky ka qenë udhëheci i barkës kajakut, edhe kanë shku rreth Atlantikut, e kanë bo atë ekspeditë edhe kanë kajaku disa, how many kilometers? 5,000. 5,000 kilometra. Dhe që është shumë po besoj, për mua. It's a lot, it's a Well, lot. it is, but You're on the sea all the time. yeah, so there's no land in between. Ka pas ndonjë moment të vështirë, derisa ka qëndruar në oqean? Were there any difficult moments since you were on the ocean all the time? Just at the beginning, we were very seasick, so we were throwing up for the first 3 days, and we couldn't eat nothing. Atëherë vetëm në fillim kemi qenë shumë smut prej detit, e kemi vjellë e nuk kemi mujt me hongër kur gjo për 3 ditë. But otherwise, no. But 2 years ago, an Australian and me crossed the Mediterranean Sea from Tunisia to Turkey, and that was much, much harder than the Atlantic. Atëherë unë dhe ne australian kemi shku përmes detit Mediteran, e ajo ka qenë shumë ma vështirë se sa që ka qenë Atlantiku. Gjatë kohës sa bëjnë këta kajak, janë çdo herë vetëm, apo ka ndonjë shoqërues që rast nevoje mund t'ju ndihmojnë? Okay, so when you're kayaking, are you alone, or do you have someone to give you like a first aid or something with you? No, we are alone, so Jo, vetëm vetë jemi. the middle of the Atlantic, we were 2,500 Kemi qenë 2,500 away from the first land. 2,500 metra larg So tokës, kështu që kanë qenë mes të oqeanit. we had to rely on ourselves, and basically these expeditions are just a test how you can fix things. Atëherë edhe është dashur me u mbështet në vetveten, kështu që këto ekspedita që i bëjmë ne janë vetëm teste se sa mundesh me shty veten përpara. Because things break, and you are there yourself, and you have to Se repair gjërat them. mund të thyen edhe ti duhesh me ndërmarr vetë me i rregullu. Kosova nuk e ka zgjedhur për kajaking, besoj sepse nuk mund t'i plotësojmë ndoshta edhe kushtet e nevojshme për këtë sport, por ju keni zgjedhur diçka tjetër, një eksperiencë tjetër bëni në Kosovë. Another experience. Yeah, I didn't know very much about Kosovo beforehand I came here.
Nuk kam ditur shumë për Kosovën para se që kam ardhur këto. So next time I will come Herën tjetër in winter to do some do të vidim backcountry skiing, për të skijuar. Snowshoeing, and then in summer I think you have many nice mountains to go hiking for a few days, not just a day trip. Right. Për gjatë verës mendoj se keni shumë vende të mira për me shku hiking, jo vetëm për një ditë, po me javë për me shku hiking. I like to just pack my backpack for 5 days worth of food, a tent, and go across a few mountain ridges. Atëherë unë kam dëshirë veç me marrë një çantë, me marrë një tendë brenda, pak boke dhe për 5 ditë vetëm me eksploru vendet, vetëm me ecë. Sa është të rrezikshëm ciklizmi, sepse ju këtë ditë keni bërë në Gjuravisën së nuk gaboj? And how dangerous is cyclism that you did Here in Kosovo. these days in Kosovo? It was not very, well, I fell, so my shoulder still Nuk ka hurts. qenë, po jam rrëzuar, krahu ende më dëmë. Na vjen keq. We're sorry for that. It was my fault. I was breaking. Pasi që isha duke shtypur frenat. We went up to 1,500 meters with the jeep. Kemi shkuar 1,500 metra lart me xhep. Yeah, and then cycled downhill. It was a Kemi little. cikluar për të poshtë pastaj. It was a little bit more snowy, more icy on some parts than I imagined before. Ka pas më shumë borë dhe më shumë akull në disa pjesë që nuk I kam paramenduar që kanë me qenë ashtu. Yeah, so at one stretch I Që në një moment unë frenova and just fell down, sliding on the mat. I was completely covered. Jo mbo krejt laç. Por është eksperiencë interesante. But it's an interesting experience. Po, definitive. Gjatë kohës sa po qëndroni në Kosovë, ke vret ndonjë interesim nga të rinjët për këtë sport, apo kanë njohuri? Have you seen any interest from the youth for this sport? Do they know anything about it? I didn't see many cyclists. Nuk kam pa shumë njerëz që kanë ciklu. Që nuk e bëjnë. But yeah, that's, also in Slovenia 20 years ago. Sloveni para 20 vitesh. Nobody was, well, a few people only were doing outdoor sports. Shumë pak njerëz kanë bë aktivitete jashtë. But then it slowly progressed when you show people what you can do. Also your tourism, I think, can boom with adventure and outdoor stuff because young and also older people want to experience things, not just see. Njerëzit dojnë me përjetu disa gjëra, jo vetëm me I pa, kështu që tash është të zhvillu me pak këto sporte, janë pak zhvillume në Sloveni, po para 20 vitesh nuk kanë qenë. Dhe a do të vjen në Kosovë që ndoshta të mësoj edhe gjenerata tona? Are you willing to come to Kosovo and teach our generations for this sport? Yeah, definitely. I also have a small kayaking business. Po, definitivisht, unë kam një biznes të vogël të kajakëve. Last year I supported 2 American girls that went... Vitin e kalumi kam supportuar 2 vajza amerikane. Who went teaching sea kayaking, especially for women. Të cilat kanë shkuar për të mësuar kayaking në det. To Taiwan. Në Taiwan. Yeah, so I'm really sure that you have a lot of potential here. Jam shumë I sigurt që keni shumë potencial këto për këtë sport. Dhe kur do të vini në Kosovë që të fillojmë ne të dyja fillimisht? When are you coming to Kosovo so we can start that? Will you go with me kayaking? A kemi ardhur me bu kajak? Po, edhe pse frikona prej detit, po ja. Although I'm scared of the sea, but yeah, I will. Të ishte kënaqësi. It would be a pleasure. Mirë, biseduam pak për të thotë sepse jemi në minutat e fundit, më intereson të di çfarë ka provuar prej ushqimeve këtu në Kosovë. Sepse ne kemi disa ushqime tona tradicionale dhe shumë të mira. What traditional food did you try here? Oh, we had a lot of peppers with cheese. Kam ngrënë shumë speca me gjiz. Po. A lot of grilled meat with delicious. Shumë mesh, I cili ka qenë shumë I shishëm. And kakchaval? Kachkaval, yeah, that's my favorite Flia, one. se ke provu flin? Jo, you didn't try flea? Flea? No. Nuk e Not ka yet, but I still have some days. E provon sot. You're gonna try it today. Dhe ndonjë fjalë në gjuhën shqipe ka mësuar? Po, did you learn anything in Albanian?
Faleminderit. I also learned how to say good morning, but I already forgot. Mëngjesi. Mëngjesi. Mëngjesit. E thua shumë mirë. You say it very well. Thank you. Edhe me qenë se jemi nga fundi, ndoshta çfarë ka lënë bresa këtu në Kosovë më së shumti? What did you like mostly about Kosovo? Don't say the thing we said. It's completely different than the Është krejtësisht ndryshe se sa than I thought before. Se sa perspektiva që është jak më herët. And what people have prejudice about Kosovo outside. Njerëzit e paragjykojnë Kosovën jashtë Kosovës. Yeah, so very much surprised to learn that all that is just false. Jam shumë I befasuar ta mësoj që krejt ato që I kam dëgju janë të gabuara. Ne Marin të falenderojmë shumë që ishit pjesë e programit të mëngjesit. Dhe do ju presim sërish të radhë tjera kur do të vish Kosovë me eksperienca tjera. For new experiences. Faleminderit. Faleminderit Vjendita. Të dashur miq, këtu po e përmbyllim edhe këtë bisedë. Kishim të ftuar Marin Medak, një nga sportistët me renome botërore, sa I përket sportit të kajakut, dhe ishte kënaqësi ta kemi në studion e programit të mëngjesit. Në vazhdim do të vazhdojmë me një material tjetër. Si një refugjat nga Kosova, Valon Behrami u bë një nga mesfushorët e dalluar në Evropë. Është futbollisti më energjik në përfaqësuese në Zvicrës, derisa të gjitha klubet në të cilat luajti vlerësohej si shkatruesi I mesfushorës kundërshtares. Ndjekim materialin.